Del jashtë. Në me dola, qel ma derën. Që që tash ta qeli derën, lu, pa thirë. Pasha Zotë e boll kesh bone që ma dhe qatë birë mi pi. Pse, Halil mu më kanë nxi, valloj. A të ngrihi? O Halil qele derën, e jo, po budall. Dhe me prish. Mare ku mro një farë sheqeri. Çfarë sheqeri? Që e vjedha atje. Ku? Më ka ro sheqeri, o Halil, tash ta, ta melzuna pak. Boll keq bone që ma dhe qatë birë mi pi. Pse bre Halil? Po më dhamë kryt, burë mu ka oj, kryt, dy qysh mu ka rrit. A në tash, shka me bo që s'ta duron ty, unë ju mësu? Një me ku mësuve ti me pi birra? Unë kom shku në për odat burrav. Ti në për odat burrav, hajt Me budall, menze. hajt. Po u me menze qysh jo. Po E, dash birra. beso, dash mos beso. Birra pihet me mish. Po de? Po, në aty o Halil që qin qasoj mishit, do me thonë i thëshin menze. Po, e di, e di, e di zoj. E, unë Halil mu për veti nuk e di pse nuk më ban dam kur gjom. Qëra, pse që çfarë nonë jeti? Çfarë nonë Ti je nonë e Unë jam budallme. edukativo arsimore. Ti, a, kush edukative? Unë. Ti a kur hiq, harraje. Kur bre kur hiq. E pse çfarë nonë shtu kuk nonë? Për çka jena orë që të zoj? Jena orë me po venin. Venin, a? Po. E, ai i aroni jem që më thirrën telefon? Me së mësujt ka thirë, ka thonë hajde e pina një gjëgëm qaj. Po, një gjëgëm qaj, po. Ku a tushin i me? Tushi, u. Pa i na dol me lyp tushin o budall. Be, Çfarë shpijet hamamit mos u ba lyp? tushi ka hupa. Po që se a hup tushi lyp? Që sa jem të e lyp? More djali. Nuk u hup mër djali, ai që që ta më thirri ai aroni jem tha hesa se tushi e tha e ka bo mutin sot dihet. Të shqysh? Tha po. Pasha lojnë edhe në rrugë pe bana. Aj. Edhe i kom thonë, bre mos e ban në rrugë, pasha ty, Halil, i kom thonë, mo me nonën në rrugë. I kom thonë se s'ban. Ai Nuk është- është edukativo arsimore me bon në rrugë, se nuk ka kush të lajë. Ai është i biri budallicës. Që? Edhe i biri budallës. Edhe i biri budallës është. Qa po ta merr Kush e ka mësu me për me bon në rrugë? Unë e ju. A thënë ju vallaj. valla, ti e ke Pasha mësu. zotë jo, në shkollë mësu për këtë. Unë e vallaj i kom thonë, motor se s'ban. Në shkollë mësu. Zuj, Ha. a thu më çka ka mujt me bon lupa? Vallahi, Lupa, çka ka mujt me bon? lupa ka mujt me hongër bori. Po, mirë, e ki bari ka mujt me hongër lupa. Lupa ka mujt për shembull me mjel dikush lupën. Po, me mjel, me qitë Tamël, tamël, po. po. Oj, lup, tushi, Oj, o ti! tushi, o budall, tushi, po tham çka ka mujt me bo që më thirri ai Aronin në telefon. Tushi nuk ka mujt me hongër bori. Tushi nuk ka mujt. Me bo tamël, po, që ashtu është shumë e vërtet, se nuk është tushi lup. Jo, po. E, ma za ma keq, ma za ma keq. E naj pyetje tjetër arsimtar, a keni? Po, Çfarë pyetje? cili është problemi që e ka krijuar tushi? Problemi që e ka krijuar Tushi është që ka lind. U, bre, budall, bre. Shën, bre, Halil, bre, ku? Në ma mirë, ko me boj mot se sot që e kena bo atë qenë. Po, e për që ata po thamë dhe unë, prej momentit që ka lind, ai është problem. Është problemi jonë. Inshallah s'na ka shti mbele me kanë. Jo, Se që na ka shti mbele me kanë, ko me orë me kush me na rrej jo, gujës. be, Halil, se unë e Pasha, ziu, apo ulesh ti qëtë? Po, E. Për që na ka shti tushi mbele, po të kallëzej hoptas, unë nuk jam ai që dal e mbruj, se më rrejnë edhe mu. Qysh e kanë rrej tushin, më Ja, rrejnë edhe mu. mu kërkush nuk guxon me prek Halil, po të Jo, valla, të kallëzoj. prek, të prek edhe Jo, mirë. vallai nuk më prek kërkush, Po, ty, pa i be. liu. A e lën ti me më prek mu, na i kush më ma mshua. Po më qysh jo veç mu mos le të më mshen. Ty, ja, ty le të rrehin, le të bojnë kërsh. Që Halil ku vere që më dën ti. A mu. pishe, E di që më dën. që kjo dashni. O, fa bre, o Halil. Jo, më tu. Jo që jam untu, po edhe jam uqtu. Jo, ish, nuk jam, se më Jo, ka, edhe ma ka ish hek jam. birra, po Halil shumë jam unë, a hina hojna bok dikon. Po budall, prit bre veç pak. Son sa A hoti. hina qëtu në... Son sa hoti. Në qëture, e blina, jo, e blina, po e vjedhëm një kifte. S'mun është se paska kamera, pja shë kamerat Sa edhe jashtë. hoti, sa hoti është, sa hoti është, sa hoti një. Qysh bre një 11 sa hoti budall. Tani dhe dy atë nishe po fillojnë, Halil. Një është sa hoti. Halil! He. Shke, a më tregon planin tand ditor? Plani jem ditor, veç mi nxo tushin edhe me t'ja thy hundë ku i ka. E pse Halil be veç me dhuna, me dhuna i ki krejt. Me dhuna se qyre që na ka bo muti, a ke flejt brom najtru? Po, Po ti ke flejt, po unë s'kom flejt. unë kom flejt. Jo, la unë s'kom flejt as i tru. Jo, unë kom flejt. A unë qa e që atje bre? A njëria? Po. Pasha zotën. Po, po, që kjo për njën të hecne. Të hecën për një. Po. Që kjo është valla e dita. Me Halil? Valla e që, qysh je? A je mirë? A je gjalla e shnesha? Qysh je? Qysh je? A je mirë? E, zuj, e gangsta. As po livrit pak, a? Jo, Halil me Po de. zbryp në tokë së në hypi. ma. Gjalla qashtu, qysh je? Mirë, A je mirë? Krejt. Rahat krejt? Mirë. Puna po ecë mirë? Po, po, mirë. Ane, ane, sheqer. Jo, krejt rahat. Valla e që mirë, zuj, e, zuj, e. Mirë gjalla dhe na Me që është. Valla e me punë marum, po të kallzej zuja është me angazhime që shpishe edhe vetë, që, do me thonë këto, zuja ka angazhim. Që veç ban, mm, që ngu, ngu. Mm. Që? Budall, budall e sopi. Tushi be me ka marrë djalin? Që se, unë veç pak se ka tu e këshyrë, kjo po këtë se i ka të botat e veta, kjo, e she tushin e... Ha, zuje, qa unë të bon tash? Ha? Shka po? Qka? Solla, so që ashtu. Tushi cullak, ha? Ku, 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 ku. Bambi bre? Mazi, mazi. Cullak, cullak, dy hera? Ku, ku, Ma ka marrë djalin të pi dohan. ku, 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 ku. Ka dalë më mos kuka ceje, thot po mishti në burë. Ti, pra! Kur bre burë është? Prom. Prom! E kum dit. A besën zët, prom unë e s'kum shti gjëm në sy. Ta në kohën, kjo po ka flejt se kësoj s'janin, se kjo është, kjo është do me thonë në rafsh E, krejt. a do me ta kallzu një diçka interesant? A po t'intereson? Po. Jam shumë unt. Po, unë të, se kjo veç menën me Jam hongër, a unt, din, pa vuk. se o, o njeri po dallëm, po. E kështu, Deshta me shku drejt me të kallzu qëtu me vjedha, mo Halili tha mos se ko kamera. a ko kamera që kile kalë bre? Ka kamera. Ko, a? Yes, ban. Deshta një kifle, a E. dhe 7-7 që po thu. Qëre, unë është e vërtet si djallin nuk e kum pas të shpia. Po ti po get jetu më akuzu mu. Po, Ka marrë djalin qëre të pi këqyre? dohan edhe tha nuk ta bi djalin ma. Djali jam dohan nuk pin. Zoj këqyre që e ku e kam testin këtë, këqyre zoj. Mm, po tha zoja. Vetë i kom pa të pi dohan. Me, më, më, e dekoncentron. Ha zoj. Mm. Halil, Po. nëse të... Je, je, s'po tutna. E, Halil, sa e para, parashikova unë, sa e posh këtë në... Po, po zoj, hajtë, vetë tani me mendim. Me kojt po vjen. A no ti e të rrejt, ti po rren. Oh, ç'pi thu burrit huj paran? Jo po po rren. Unë e di që djali jam tushi me as pare Po, po. nuk e pin Pa, cigare. o, o shumë e vërtet se edhe edhe ti këtu besej. unë nuk e parashikova, Të që dy ti edhe po një herë shtëpi për ty donë. kam e po, edhe Cigare. ama Të dy, ha? Të dy. Ehm, Këqyre që atë mos pim se djali këti na tushin tën, udhëve të këqija. Mhm. Veç të këshyrëm qa, qa, qa po na thot Zoja tash burr. Kjo test. Oh. Kam thynë e shtëpia? Ej, He. E ku tushi me djalin ta? pret, pret. Si di unë? Djali jot ma ma ka marrë djalin tem. Ti e pas ke planifiku me djallë tonin, djali yt pas ka ardhur te shtëpia jonë. E ka ko përdore djallin tën, Qyp, qyp. edhe kanë shku. Jo inshallah. Prit, prit. E djali yt për pështjellet, për pështjelle, pështin djallin tën me pi cigare. Oh. E pas kanë thynë një shitore, Halil. Kuku. Pas kanë bleqa si kifle. Ku kanë kënat. Po. Ka. Edhe kishin bledhe dhe arsikulla. Arsikull carit. I kanë vjedh në fakt. Qëre. A më kejti pas ke pos foje, Qyre. për që ti e ki planifiku aty me djallin Ktheu ma pej dillit ç'të. E. Ku je Aran? Ngëm. Unë djalin tem e ku me duku mirë. E vërtet, A din? Edhe zoja u merr me djalë ma shumë. shumë e vërtet. E. Unë jam edukative arsimore, për kallëzoj drejt. Në autoshkollë e kena regjistru djalin, djali e ka kry tana shkollat, do me thonë, e ka kry autoshkollën, filloren, Të të mesme. të mesmen, fakultetin e ka pas kry para se me janis të mesmes. Po. E ka pas kry djali, e di unë. Edhe, Doktor, do me thonë fundu. po, amo po të kallzoj drejt nëse djali yt ma ka mësu djalin tem me pi duhan, vallaj keq. Nuk ta fali. Ja, ja, tushi, shumë i aletën. Ja, Kush e alet? Tushi nuk është i Tushi. aletën. Tushi unë me loqe. Si tushi s'mund me gjetë Ja, kërkën. tushi po të kallzoj drejt, lyp gojës mi re, ka cilët se do të më nxjerr na prej kësaj situate, zoj se e ku i ke poti? A, prit, ku e kam djalin në burr? Se djali yt ma ka marr. Djallin. Po, Ku na kemi qu djallin, Qu, mos na djallin. mos mos bërtit, mos bërtit budall. Shuj, s'ki nevoj me bërtit. Unë i kom pa të pi do, ha, ja, ja mshova ka një. Oh, edhe e ma kini rrejt djallin, ha? Po. Zëj? A thash se na ka rrejt djallin, ko me na rrejt edhe E neve. posh, e posh. Ku i ke po, burr? Qendër, Në qendër. te lojna. A mund është me na çu atje? Po. E pse si me pse si morë ditë ditë me veti me ardhë këtë? Po shkoj ti ma. Jo, jo, me shku me i marrë, jo. Te ke funit po shkojna, bash po kam qef mi po, apo pin duhan, as po pin duhan. Po, po, shkoni, shkoni. E. Shkoni, mirë shkoni. Ani dhe zoj, po shkojmë na. Hajde, shkoni. Hajde, a po vjen ai zoj? Aj, ja, jo. Het zoj. Het het zoj. Het zoj. Het zoj. Na fal, Allah, ide, na ba. Ka, Ta, zoj. po Qa ne vere, për ti pjetë, ha? prashte mu, mu. Hajde për pjetë. Nësë ma më shumë. Jo, mos tani. Ambulant ai uji u. Po të kallzoj drejt, që kë ka me na rrej edhe mu, edhe Qyre, O, qyre. tu ishe nane, sam ka mal, mali. Mos, mo, ej, mos mo, mos më bëni gjeste në përkatun. Mos më bëni gjeste në përkatun. Qysh, qysh ku je mut? O, të ma tjeta kush. E kom thonë që po Kjo e një, kjo e një. U la pet. Qem! Ha, në onë. Qyre budollen? Hajde. Qyre budollen? Ku, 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 ku. Hajde, ali ti. Po jo, bëse nuk është etike. Vallaj nuk është etike, po jo kallzoj drejt. Po e vallaj bre për tjetër punë jam ardhur në këtë krejt, a bedin? Hajde, bo. Ha? Të është vishë pak ti se s'm ka marrë malli. Pasha zjuë të zjuj. Ani bre, po ty bre, nashta nuk ma shefat për të madhe. Po, kena, a po hyp? Ja, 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 mo, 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 oj zjuj, zjuj. Hajde se kena punë herë me diskutu. Qe? Qa o që kje? Ti, ha. Kjo. Aha, kjo po ta prejke, bom. Me zjuj, ja u bo bëllë mo. Qa o që kje që të? Cigare Slims po më pin. Malboro. Cigare Slims. Femna. Hajde qysh pipin? O, o qenë bre. Ha, në onë, ha, u Kush ka, kush ka mësu me pi cigare? Pse, pse po ma mësë djalin me pi cigare? Tash unë e kam punë. Ka dal, ka dal, ka dal. Ja, ja. Ka dal, ka dal. Mos u nxëni, prejti pak, ka dale. Shumë, shumë nxëni, ka dale. Shumë. Ky nuk më ka mësu me pi cigare. Unë e kum shku prom, e kum marrë këto, Vëtë kena cigare. shku bob, Djali nuk e pi. me një neje. Po. Çfarë femna bob? Slim si janë aja. Çfarë muzike? Nga bre. Se, Jena ko me një neje. Po. Çfarë femna bob? Që që? Ko, çfarë muzike, talavan, kojtë e defit. Koko. Pa, pa, Ku je kon? me një neje. Se thërshit edhe babën. Të më thirshi. O, çfarë neje u konë Se nonë? thirshi nonën pak më Merre edhe pak. Din që nona ko qaf mu daldis. Një prit. Edhe bob. A për të pak. Për ta Ha? shkëlli une. Ej, A keni pi boll, a? 40 e kam numrin e komës. ej, o bob. Qëre, Ky o bokser, unë e karatist, sportin e njëjtë. hajde bokser së nga të meje. Kjo e bob lok. Qashtë. Pse po ma mësë djalin me pi duhan? A? Kallzoj. A e ke thirrë ti tushin, a tushit ka thirrë ty? Kallzoj që më thirr unë. Ti e ke thirrë? a? Po de. Këtë ka thirrë, a? A? Zoj. He. Pala, muj mos sharu pak unë me bashkuartën tem? Po, po, Edhe unë? Jo, jo, ti, ti, ti. Jo, jo, ti, ti, hes, ti, A, hes ti me për pora, po. Zoj. E ju të e po. Që dhe lojna. Kone, ali në kone, qëre. Ja, zë, zoni më në ti. Zoj, djali jone pas ka bo bërlëk. Ani bëll mirë. Kanë, kanë bre pim, pse me vjell? Po kena me pas cigara bob, si kena. Bravo, tushi nonën që ashtu Që duhet. lojna, Ama këte ti di kam slem ty. se djali Oh, nonës nuk e keni thy kolin. Kolin, oli, që ka ti kolin. Mor bob, bob koli mor do të bob koli. Që moro? Bob koli mor. Aha, Ja, ashtu bob koli, bravo. Ha, bob koli mor. qëre jaran? Po largohen ase e di që mund është me mro. Ja, s'bje se unë jam këtu. Mu po më vjen keq në emrin tim dhe të familjes time të kërkoj ndjesë. Po kërkon mu njerëzit, njerëz. Mos fol ma shumë se të kopit në rrë si zhoben. Kry. Unë e kum ditë që e kam djalin lup. O tush, nuk e ki ide sa shumë jena knoq. Zoj, kam e na marr kerrin ky zotnia. Vish pak. Në... Uj. Më fal, Nuk e ki ide sa shumë jena knosh. Shumë ja Po lehtë. vi që Ja, ja. me Adilin, jena konë në shesh, kena pi kafe, kena pi Zoj. birë. Zoj, ko me na marrë kerrin kë për që ja kam mësu djallin. Ja! Ja, kiri sa ja, vallaj. Ule Qysh po. me ja bon, tash, Qysh pse me ja ku? boj, ja boj, na qysh dush. Qëre, Halili po ulet në kali. Se Tani kali o Halili vet. është i ulur në kali. kjo punë dëhet më saru ka gja mirë. Po, O, tushi bobit. fol. Apo na pe ka një cigare, o ti jaran. O, të djallë. Zoni mo me pi. O, të djallë. Ha, po. A je të e po që e ki babën këtë? Po, po. Po, nuk pa që cigare merë që tjetër. Qysh bën nëse bobës vet, bre, qenë, bre. Ju me ogjin, cigarja nuk ban më pi. Cigarja s'ban më pi. Burr, a mujna me shkru dikun me i kafe, dikun edhe më saru, o burr, se që të Shkojna s'bahet. pe pina ka një kafe. A ban, Po, a i pagun ti? po, unë i pagun. E, merre djallin tanë ti, se unë e kam me fol me djallin tanë. A ka torte? Po, edhe torte. Ani unë du torte. Edhe pizza ka. Kuk! Edhe pizza. Mos ju kallëzoj ma shumë. Merre djallin ti, hec përpara që unë e pi marr këta të mit. Hec budall, hec Prit me qenë, trileqe. hecni, hecni. Prit që të kolit. ha. Le kolin, le kolin, le kolin. Ani dhe bob, su bone omi. Shlegojnë. E zëvi. Espres po pino. Po, Halil. A del që shpithësh në Itali? Hë? Ristretto. Ristre. Po se Zoja ka lind në Itali. Zdia e din. Ciao, tutto bene. Po. Ka, ka linë në spital për zojnë, zë unë Njërit. Ti. Thash, ë, Zoj, a pe, a pe din që e kena bo bërllëk. Ku- Në tushën e ka bo punën bërllëk. Pse? Po ky e kish Veç pak. Veç na fal se e kem do sarime. Tushi e kish bo bërllëk se ky e ka mësu me pi cigare. Karton. Të është lëshoj që ato cigare, të është se tu të pojam, se ti e di që e kam edhe një sy që ka. Burr, Valloj ti, ti burr, ti njeri, edhe ky pa dosht vet nuk si ja nis. Ja, tha tushim kam mësu. Po e kam mësu, okej, ti djalë kallxo banu i sinqert. Kush t'ka mësu, bre, bac? Një herë në jetë, atë ka shtitushi. E, none, gjenta Ismaili. kush t'ka mësu o bac? Kam mësu tushi. A ke dosht vet? E kam mësu, Mu? Kena qep që shtë me bo, hajgo, hajgo ore. po, Burr, po e morë që të tomën. Si, si përfundon që duhet me apo këtë. të këqyrëm tash mu shumë ja lidhë kry diqysh. Tash shpja bojnë, na kerrin dhe shmja marr. Ka në merë për ti? Kerrin. Ta Jo, merr, mos të merë. ta merr, ta merr, Qitë lukt mës. ta merr, mo, mo, më që të lukë se që kjo është mjet, mjet shumë i fort. Me qitë lukt mës, për Mo- kallxoj. mo, sa është te mjeti kjeri fort. Mos më prek. Ja, kerrin do të më marr. Burr, qëre, Mos e ytja. mos fol ti mo asë një laf, mos e thuj mo. E ke bon bërllëk tash mos, a, a, e ti, ut, qenë. Ham. Burr, a mujna diqysh pak ma ndërësh për burr se Me valloj. qerin mos e përmend. Qëre, qatë kërë kem na këtë para shpyrti. Po. E, Ja, a a besen zët, qëre po të tham diçka. Kum pas mi qu zëjen të vetë. E edhe thash, hajde, shqyqër më rezët, që që 4-5 muj nuk u kanë. Se kjo shkën çdo 6 muj, a din. Në herë rrallë shkën një herë në 3 muj. Edhe thash, hajde zoj, thash e bleva kerrin për të qejtë të tut. Ja, tha të të mitë edhe 6 muj nuk shkoj. Pse, tha, ka me flejt në kerr. Më thash, në flejt në shtëpi, jam i dhezë, jo, tha në kerr. Edhe, tash pa flen në kerr. Që po më bë gjeste. Po, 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 Mos më bani gjeste këtë se ju rrej në kafe ju rrej, Po, po se ju e kallzoj. jotja kafja. Po ju rrej, është e jaroni tem. Halil, He. qile gojën. A mujna u burr diqysh në rështë tjetër, çka dush tjetër që ki me qel në e kanal ta qel tushi. Po. Po, dhe ngu. Dhe ngu ta qel. Ha? Dhe ngu Maru të një shtëpi, keni me bë pastrim. Me maru shpi. Ja vallahi ndërtim mo nuk moj. Pastrim kimik. Mi la gjamat krejt senet keni me krejt. Po more. Po, po, mre, po. Une, une njina për këtë më qërë Po. të njeri se tash po du mi hi muhabetit. Po, po flasim, a din qetë. Po flasim me të pos për mirë. Po flasim me të pos vëllot emin, po të kallzoj drejt. Unë këtë farë pune e baj që 20 e kusur vjet. Po. Vish pak, sa vjet i kam unë? I ki 4 59. Tash La, llogarit- shtot, ja ka një të morë me që tomë. Llogarit që një 50 vjet do me thënë taman, kështu unë fshin vet, po që një 20 e kusur vjet e kam unë firmën tem, firmën që e kam për që se pastrim kimike. Hic ma mirë, tash ta O, kqyr. po. Jo, jo, Pa, qyre, namne. ka me orë me ta fshi, me ta bo zita, vje me kimika, brej, dini ke kimi. Do, për një me unë e kam pastrim kimik Qyre për- bobën. Për, Qyre bobën. me fshi. Pastrim kimik zoja. Qyre bobën. Ka dal, ka dal, ka dal, zuje se kesh të këshyra ko plohën. A më në hek që të pikturë? Jo, pasha... Ko më prish me familje, po të kallëzoj. Ta në një bofshi, këta këtjerë, ti që që tonë lese, ku, ku, zuj. Po, po, a e pe që pas ka plohën, tash të fshipa. Në quna e heki krejt. Ani ju, ani që o kry se këshyri mo, se këshyri mo, o kry. Kur të vi tjera herë që t'u gabova, a po shprap që të pikturë, Se këshyri mo bre Oj, non, për mu këtë e këshyrë, se i pa marrë Për Po, djalë. për ty, po, e di unë që për ty. Atë kom tra... Po këqyri, po s'po këqyri për ty, po këqyri për vete. Atë kom tradhtu në herë? Po, E po, gjithë e po, a pishe? Ja, gjithë ta kom falë. Që, që është edhe tash ma këshe falë, s'matë nomi. E. Na, jarone, vetëm që njeri. po, na e kena firmën e pastrimit kimik. Zoy, Po, pa, pastrim Zoja. kimik zoja. zoja. Po. E, a këtë punë e bojna pa pik problemi. Veç na kallëzo ku a shtëpia, sot një muj na vina. Ta shqyqet e shmija. A kena më t'lo, a kena më t'lo. Ja, ja. E, o, si burra, Sot? Ja, ba, sot një muj se kem agjendën e kemi të ngjeshur. Se shumë kena. Sot do të më A krye e se ti për kjerën që të për ma. fleturen e vogël këshyri dotat? e- Sot e se kjerën, po. Po, që Sot e kryna na, po të kallëzoj vizlime bojna aty. Këtë pastrim kimik e ki. Po, o Halil, e kanë do me qitë ti para këtina? Hajt, zoj, se mos më ban tash filmat më ngupit këtë se. Do të pak me bëgë Halil. Mm, nuk po di pret mu shumë ta gjet një vend. Veç pak ta këshyri kanë mujna me hek pi, Bo, pi terminit me qitë ajt, të në termentina, fol, ato ej, me lonë mas. Fol me zotnijën, se ai pa mas një jave po dasmën. A mujna sot një javë? Dhe, vetë sot. Veç sot, Ku ku s'po lëshoj pe heq vetë sot. O ti djalë, Ah, kur e ta di, lëshoj, e do hekëm do të gjevën. të kallzoj. Gjevën pjekem, lese pjekum gjevën. Gjevën pe Gjevën hekëm, pe pjekum. qisim këton dhe në gjevës gjevën tani mas një kur të na bëhet ajo. Po da hajt se s'bahet nami. Kush është gjeva, be? Mos fal më shumë. E, kur dush na jem gatshëm, paguaj që të kafe, bo, me buktan ta me buktunt. Me bukëtone. Me buktunën, na, na me bë bukën, domethënë. A, po, ka pizza që të. Kafe t'i pagun në restorani, ky Sa ju t'jashta? villa natyra. A ju t'jashta? Po, villa, natyra. Po këtë kum pi kafe në gjithë, po të kallzoj drejt, po të kallzoj Që haptas. ka në villa natyra ka në? Po. Kom ni, kom ni për që villa natyrën. Ti s'ke një sen hes, ti na shtin në lluga që tash baba yt 60 vjet më shku me lo gjoma pastrim kimik, atë me fshi me me Po, po, që zbuloj njerëz, le gjoma. dilni. Çu, çu. Veç na kallzoj Aroni jam ku e ki shtëpin, Zoj. Vazhdo ti Zoj dil përpara. Hajde shihemi. Kqyr. Po. Jo po shëndes. A e ki numrin e telefonit? Një numër me. Po i leo pizzën e ona pas. Shumë që si pikture me mujt me gjithë veç fshine për në herë, kështu që Zoj po thirr. Që si po thirr. Jo tani tu shikoje ti ko që po shkoj me pi cigare. Ah! Valloj, nuk kam faj se vetë se hekt. U dufta unë me hek. Ku tash? Që do ha? Që të po? Që klena? Halil! Po. S'do e kam e mungjit. Ke shto prit. A ban që të milo? Që të le? Eh. Ja qes një guri. Ha, a e një dorë tonë? Si gjomat. A e keni marrë mjetet e punës? Merra ato i si gjomat. Hes, tushi bobit. Be, po të baj me bo më të lëshu kjeri, vesh kur të nxan atje, në Slovenia, pale ku është ai veni që atje. Janë një një guri po. Që? Ruj zoj që që si të guri. Ja, Halil, po tu na e qëpën punën. Ose i madh, Ja, besa se qëpën. Shej, nuk ja len. Pa, pa, ja, është lirë ky hec. Të porzës, anë na veç pak me dasht. Harrova me ja nal fuzen. Se ky kerri jam i ka dë... A ja të qujo që në përpjetë? Po, po, është në në ka edhe në shpejtësi, e kum lanë. Veç pak. Krejt me pulla po ka. Ja, krejt me pulla, o ky, veç duhet me ja zgjidh fuzen. Që? A p'e nin fuzen? Nuk e nin mo fuzen. A pe din, i ka, i ka pjesë, i ka... Është, dhe me thonë... Ekstra, special. Që, që pak me dosht t'ja lshoj fuzen? Ja noli fuzen. A që një? Që? Ja noli fuzen. Si ajo loja dita nota, nota dita. Që të kena me punu, a? Po, shtë. Po, shpia jam. I ku bre? He. Që të po përzuj? Kur gjoha? Mësu alit? Që të shpi e ke maru, a? Po. A më duhet pastrim kimik mi po. Po, po, pastrim kimik, a pe nin zëj? Pastrim kimik, po thët. A, a këtë ta vejtë në Po. E të kena me puna, kena me leoa? Krejt pastrim kimik, me gjoma me... Për hajr të kuft, jaroni jam kjo shpi, që? Për hajr të kuft, ishallah e gëzën me familje, me tanat mirat. Për hajr të kuft. Për hajr, a shpia jote, a? Mashallah, mashallah. Tjetër, no, toma tjetër kush, po për hajr. Shpia ty në të shi bobit, pasha zotën që që pa Këshyre zoj, para me në më qunë sabah, e hjek perden, se na s'kem perden në shpi, po supozojmë të këshim pas. E hjek perden, fing, E se tanë këtë pamje kështu pasha zotën, be po të baj shpirti me të knaq. A besoj që që të, që të njeri më mos u halit, që të njeri mundet me rrnu edhe 140 vjetë. Se ajri është i pastër, që i të bozoj? Jam të këqyr sa larg po shkon. Në le të këqyri? Ku, po larg, Ku, gjuj do ja ka. pëshe. Shpia bërë kujno? E migjës. Si të minjë. Migjës, Migjës, këti, magor. E di ko minjë. A sa i vjetër ko ka minjë. Që po tani ty sovjeti ka? Qyre heron jam, so metra katror i ka shpia? Dy. 150. 150 metra katror. A bo? Mashallah. Bo, po të keme shita, e blejna. Po të që babe, do të mi shitën tri, të veshkën tem, veshkën e zojës, tonën. A do t'i loj pumat? Jo, jo, ka do të se për këpuca, s'kem nevojë, si na orë për këpuca këtë. Qyre, na të kallzojmë se ne e kem firmën tonë për pastrim kimik. E. Do me thonë, ti pishe që ki shpinë, kena me t'i lo gjomat, poshtë komplet dyrt, llamarinat, a burrin me ta lo me qetë këmirë, do me thonë kësaj ide, komplet me ta parfumues, me ta lo hazër për mobilje. Po. Apo? Po, po. Mobilje ta lo si kesh ti. Jo, jo. Ani, ka dalë. Paret po e ke, e, e ke pagu ti ma herët, tushi bobe, ti s'më stanin ty. E ke pagu ma herët. A pja fillujna. Ja fillujna kështë me ta la. Se Qyre, pastrim kimik është për sa du të me ta bo gotin aty këto? Për një 3-4 orë. Po, mëre, që shia, të kryne e ki. Haj gara 3-4 orë, shka janë 3-4 orë? Ja, ja, të kryne e ki, hiq më stanin. orë për marrë Shkëti, ha buk mirë, një mirë, na këtë ta kryna, hiq më stanin. Lirisht shka. A ti me mgu mu. Asë një damë s'ki me po. Qyre tash, po flasëm, haptas. Hapu, bo. A të thirë tushi me pi duhan, Po. a të thirë tushi me pi Coca-Cola, a arsikul, mos dil mo. Ja mos e la. E, se nuk Son të apet, dolëm. Je ty be se unë mo nuk fshi, po të kallzoj drejt nuk fshi. E, ti jem të kjartë. Që dura? Halal të kuft, qështu kur e ki evladin e i zuti. Të ap ta nxjerr pastrimin kimik që të çudit. Halal të kuft, ky hiç mos danin. Ky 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 mund të jemi kofojet. E, a po rriqo Qyre, po të përshëndesun e ty, shumë shpejt, do me thonë për 3 orë na këto ta pastrojnë, ta dezinfektojnë me kimik me me tana senet. Pastrim kimik. Haj, haj, Hajt, ta lushit mirë. Zoj, Haj të pas një damë, kena mi ju këthy shpin. ama që të fshis. Po, qyre zoj. E, hajde. Apo ja nisun? Po. Ka ule, no. Ula, të shinone se ju më ludha. Që bro, lualla zuj, ecët tre sahat. Tre sahat i keni fore, zuj. Qështu kur e ki djallin pis, Halile, ma qelë vish pak që të pis kemi. ti me pi cigare, pse? Qelma vish pak kemi kemi. Qe? Kështu, kështu qelma. Një qela? Qëra. Një për ty, një për ty, edhe një për mu. Qashtu. Pastrimi kimik. Po, qashtu. Që ne për birat bllokam. Fort pja hek. Për me? Po ty, be, ide se ki. Pasha zot e zoj, pastrimi kimik po tërka, po të kallzoj drejt. Që shkoka që kështë cigare. Bëhet me këtë cigare mo. Qeni keq. Që që koka që të. Ah. Pasha zotin, Kam nevoj për sprej që të pak. e pas ka bo një shtëpi të mirë, po të kallzoj ky Aroni. Qështu kur ti buxhuva në burr. Ka punu me menj Aroni. Po, He, me qenë kërë shka. qysh në kerë, mos e në shtin edhe m'ja hodh fasot, shpis, mu dollë, mu se va ljup. Po jo më shfar, leja shorën këtë. Zhuja po fshin me lecka, po fshin me qato tjetrën. Me ca po thu? Me qito mama mu. O, mos këqyre qenë, merre, merre kimikin atë, këqyri grupat. Qalel super është. Po më qysh jo, po ja bojna vëlloj për, kush për 3 orë, O, bo, për 20 minuta. ja heka pak blokin këtu. Mo mos ja prish blokin veç me kimik fshija. Qyre Halil, që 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 pa, po vizlon. A po të pëlqen që she kom fshi? Nalu? Po me i rëzuj. Shumë fort e kom fshi. Ja, ja, po të kallzoj. E, as një shej kërkun të po shihet, a. Qito e log, e, e tjera mos e lagni mo. Tushi bobit. U kry O, tushi bobit mos e harxhet pës pëstin. O, mut. Ama qëto? Qito nga kum kry, mos e prekni mo. Bre Halil. E, Dojëm, no, Qa bot? Komplet. a thash që e kum tjerë, qito? Tushi me kesh. Tushi e pat në dorë. Jo, vallah, bo. Zuj, po nuk ja fshit mirë shpin, po ju kallzoj që pastrimi kimik i unit dështën si firmë komplet, plus, o mos e harxhet të mot. Plus, ta merr kirrin. Okej. Se, kur e ki pisin që i mëse nxoncat me pi cigare në shkollë, qështu, inshallah s'ka marrë vesh drejtori i shkollës. Kush? Se be, po të baj, Ha, ko me na shti edhe ai shkollën me shku mi fshi. Kena vi bashkë me drejtorin. Ku me të zuja bre? Ej, bo, He. bashkë me drejtorin kena vi. A, me, a drejtori pjum sa na? Halil, He, zuj. hajde hep. Që veç pak. Po, parë për veje. Ku? Hajde. Merre pes pestim. Oh, A, këtu për sot, a? he, zuj. A, këtu baba? Jo bëj farë të kryni po më qatë dritare tjera. Jepi zuj. Shka, nalo. Jo, plon ti të baba. do. Jo, që se më pruni të, të, të dritorja tjetër. O. Merre psicën, fshije, fshije tukën, fshije Ta tukën. morëm qëto. Jo e zuj, fshije tukën me qëto. Sot më tukën. Prit. Se po shkela të. Po të fshi gjomin e zuj, se sën e mrri. Hajde, edhe që bil. A ke fshi qëto që knej? Ju, halo. Fshi e ma shpejt edhe hec. O, mos, mos ma lakë se ma rua, tu e, tu e fshi. He ku të zhviq pak ti. Hej, hej. Qeni keq. Pës, pës, të Prite. bëma. Prite, no. Ku, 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 pja the nonës kryt, pja the nonës kryt. Po, tani. Pasha zutën. Që që Halil. Mo bre birë, mo bre birë, se qyre sa mirë e kom fshi. Ha, zuj? Bravo, zuj. Unë e fshi, zuj, ti bane. Unë e fshi, zuj, ti bane. Hajde t'ja fshim edhe derën që tje. Hajde. Hyp, zuj, tash ti. Zuj, E, pi qelëm një si fyrme. Po e qelëm bre Halil. Pastrim kimik zuja. Jepi gaz Halil. Qu, zuj? Halil, a mos tash që je pak kështu të mu quaj. Qa është të budoll? A je mirë? Budoll. Po, bo, s'të rrugë që tu. Ama që atë farë pës pës ti. Zuj, Po, bo, që më janë janë s'të bre. derën, mos e halit. Ngëm. O mirë, o e budoll. Derën me kimika. Me kimika po. Sa ma shumë banja me kimik derën. Apo kupton, prit. Ama veç pak. Veç t'ja qeli, moje qëto? Veç t'ja nreqi këto. Po, bo. Gjore do të maliteo, kalica. E, kalica. Banja edhe murin. A t'ja shkruj tushi. Të u. Tushi. Që e ka emrin qaj shoki jot? Dion, a? Ja, ja, Dion. Dioni. D, I, O, N. Shumë ja vati shefit. Shefit. Sh, E, F, E. Shefi. Ma mund të perati veç këtë pjesën e dytë shkruje. Ma. Mot. Pe. Ra. Ti. Pera. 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 Ferat. Fero. Po. Ibrahim Tatlisës. Ibrahim. Ik mëre, po t'ja je budalla. Po të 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 më më tranu. Mirë, që kjo i dëshmën që ja kena bo shpin pastrim kimik. E, një e ke harru, ele. Qka? Qysh ke shkru bro, qa ke shkru bro? U. Po tushin e kum boj, zuj. O bob. Tusha. Tusha pinalti do të shkruaj gjysën në vëllë lautës Malsis, pinalti të punë. Lauta e Malsis. La. U. Ta, te je budalla. Se bob. Lauta e Malsis ta lë shkruaj. E, ljop, e ljop. Zuj. A, me së të koncentrat! A ju të e ba, ku ma pastrimin kime ka? Prite që pak. Bob. Ja rru diçka. Pasha zotin, ngëm që po të tham, që ky pastrimi kimik, sen s'po di çka po ta hjek, a... O bob. He? Shkruaj gjysë baldëska. Ba, jo më çfarë baldës ke ti, ai budalla do më mshtit në fasot me grua. Që shkru kur je shef. Mos kena marrë bre pak kimika. Zuj, mos kena marrë pak kimika. Me loje, Halil, po më duket që thu. Bo, bo, bo. Unë e shef, ju dy punëtorët e mi. Fshini, fshini. A, qen, e qen. Zgat. Hajtë se merr vesh edhe ti çka unë e Vladi dikur. Kush? Ku e di me mi, ku e di të shkosh e Vladi për bob. Po edhe se kush t'ka bo ty e qen. Ah, nona. Nona, Ah. ani qen, ani. Ah, fshini në hamam, po fshini mo. Jo, s'jam të e fshi, do të me e kallëzu atina që e kena bo pastrim kimikin. Ah, keni bo pastrimin e keni do fet. Pas ka derën mshel, shyqyre po derën mshel, i thujna mrena e kena kry. Kry, dhe. Që për vjedhëm nejse në mrena. Jo, budall, s'ban, Pse? s'ban, zuj. Ka shkojnë në morë policën ose shoh. Pse be Halil nuk ban, ban. Se shko po që s'ban. S'ban, zuj, se... E, me që shko ma i madh. E, të shako ma i madh. Ti shiko siguria, po. Po, e shako siguria. E kishe prej ka tinan. Qfar derë, zuj, para me në. Derë, bob. Derë, po, po. Pa shul. Ha? Pa shul. Po dhe Na na... i kena drunit. Na e kena drunit edhe i kena me shul. Ne, ne, ti të sana, bob. Edhe plus për na hinë ftofte. Ja, që të s'ka shansë me të hitë ftoftin që si dere. Bile kur dje du mi vetë, mos po ma shet që derë. Po A i s'kem, qesëm Halil edhe na qështu. po s'kem ku e qesë, po s'kem pare bezojna. Na s'kem pare vend si ky, ky, ky muti jonë me punu, me gjallnu, me përparu qyre. Ej, që ta Se be, Halil, gjithë jena O, bob. Na të hjeka vjena zoj. Bob, që është sporti bje këtë djallë. Cilat pare? Kështu që... Po, po, e kem mësu me pitu anë djallin e tina. Me shka? A, Ja. Qyre, ai ty be, po të kallë drejt, ai në i byrek në komena pru. Po se zemën e kishtë të mirë. Ah, Ai se ka mujt, ka mujt me thonë, veç me shpricat kimikit Po, fshije. po. A po din, A ku e din ai çfarë bërek ju në ha? me çka e hanti? Me mish. Pa e din ai me mish, a, a pse apo mendon që e rrudha? Ta bje me djathë, ju me çfarë me mish e bjen ai, dhe mos e byrekin mish. Hup, e han, hap, hap, të kënaqsh tu si bobit. Unë t'jam Halil. Edhe unë jam unë. A shkuj në hojna buk. Hajde dalim edhe mas shtëpie, t'ja kryna çata me kimika, ku i lat kimikat? Që? Në në kimikat. Një ojë, një qësi. Ngonëm, ku të shini pjesë të bardhë, veç me kimik, çka të muni? Ti shka? Kejt me kimik. Ej, dani ju punës, unë bjo presë shefën. Ani se që, zuj, ku të shish diçka bardhë. A po din, Po. që e sheh që e prej kimiki, lirisht, mshej me kimik, le të din edhe ai që e kena bo pastrimin kimik. Hajde. Opa. Dy dele. Qa ki i bëti ti djallë? Nuk më pru me punu, këse me fjetë. Ani që? O, Bob! Non! Qa më të ki? Ka njeri. A, më ka prish gjumin. A krytë ta? Po, e krytëm, vallai na lull. Shë këndi bo me kemika këta. Që e këshyre? Pastrim e kimik. Kejt e ki gllanë se ki shpin. Qyre të një një sy me otin, që kam qef në havallën. Për kam dhe drejt. Koko, koko, sen s'pas ke bo. Kejt kemika pas ke bo. Po, po, është shumë të kam të të Sen s'pas ke bo. Kejt me kemike pas ke bo. Po dhe kejt me kimik, pas kem kimik. Ha, dha, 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 kështu mërë. Që këtu ta kom shkru këtë, emrin e tushit, djallit, shefi, Mahmut Ferati, Zemer, Bro, Zoja, të shkabina ka shkru. I, bro. Unë i kom thirrë me pastru, jo me shkru, me vizatu. A, Ibrahim Taklisi. A, the pastrim kime këpur, që pashe zotin bile që halo. Shefi bile po ta, po ta rrumullaktej emrin e shefit, që. Deshta të vllavi mi u godit, pa e s'pranon kështu. Pa e se t'jena luar. Ja, se Ja, t'jena sot luar. ju. Ja, po t'kallzej, Sot ja. katër kimika e kena hargjit. Sen, s'pas ke bo. Pa the pastrim kimik. A u pastrim kimik që kë? Po dhe me kimika këtë shpin ta kena bo. Edhe dy, a, po, të mo pëlqen. dritoret, a va, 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 këtë kimik i ki. Kejt që aty dritoret plastik që aty të bordha që kenë qasi. Kejt me kimik i ki. Bile kej ka bo dhe lula. Aty i Po. ki ekstra, po s'po ti logaritëm kërkoni. S'prish po. A po të pëlqen? Mirë, mirë, sen s'pas ke bo. Qysh bre sen s'kena bo? O, mirë, mirë, o, këtë i pas të bo, po thot. A, mirë, mirë, kejt i keni bo. Ah, a, okej. Po. Ani bat, hajde se ja po shkojnë, a? Mos me keni Që- thënë që- që gjama. ka pëlqy? A? Jo, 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 Mos jo, me jo. keni Ja, ja, thënë. ja, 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 ja. Me, me kimik ti kena pas. Ja, bile unë i thash ku se patën derën qelë me hi me vjedh në i po ky tha ja. Ja, ja, s'ka kuptim, s'ka kuptim. Se dita e parë Bac, që dorën me të besofsh? Ka dorë të mirë. Nera të rrit. E a jena barabarsh tash. Ma plak, 0-0. Haj, këshër një Do kimik ka t'je nëse e gjonë që Ta më pru një borek me mish. O, Për një me A kena të kjerë emrin? Ani tash e marr ka të shkoj se shumë. Vita marrë ka ora 7, to donë. Ja, mos e Unë bo nuk me të ta. fshim, po të kallzoj drejt. Që Ja, në mos mos e me do. gjithë një farë kimike si gjysë shanina ma kallzon se me ato edhe një dy tre pastrime më i dha. Hajde, bac kalë. Ha, ka dorë të mirë. Shimi, ja. Hajde, dhe tushi bobit me çaty. Hec, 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 hec. Që merre pes pes, mos ja le pes pes. Hajde, bac, hajde. Ha.